Invalidët e punës protestuan përpara Bashkisë së Tiranës duke quajtur këtë institucion si përgjegjës për situatën e krijuar në transportin publik ku invalidëve i kërkohet para për biletën duke mos njohur dëshmitë e invaliditetit. Kontratën sot sënë licencat, kontratën i lidh institucionet e qeverisjes vendore, çdo komunë, çdo bashki. Dhe shkaktari ka qenë që sot ne kemi një disekuilibër edhe në bashkitë e tjera, ka qenë Shoqata e Transportit dhe Bashkia e Tiranës. Nga anësaj Bashkia e Tiranës në një reagim shpreh keqardhjen për situatën e krijuar, sepse kjo kategori, sipas bashkisë, po përdoret politikisht. Bashkia i bën thirrje edhe një herë qeverisë të zbatojë ligjin që ajo vetë ndryshoi. Ndërsa invalidët thonë se në rast të mungesës së zgjidhjes, do të dalin në protest duke bllokuar lëvizjen e autobusëve urban.